arritur. Të dy prindrit kanë hise të barabartë në rritjen e fëmijës. Për këtë arsye, dikush po konsideron që edhe baballarët duhet të gëzojnë të drejtën e pushimit prindror. Ndryshimi i ligjit për pushimin e lehonisë dhe prindror u kërkua edhe në këtë takim ku mori pjesë edhe ambasadorja suedeze Karin Henmark. Jemi duke punuar me partner e miq politik për të provuar të aplikojmë këtë metodë kur është fjala për pushim mjekësor sa i përket lindjes. Ata vizituan kompaninë Baruti, që është i vetmi biznes kosovar që u jep pushim baballarëve. Andaj pjesëmarrësit po kërkojnë që edhe të tjerët të marrin këtë shembull. Ka për qëllim nxitjen e debatit publik lidhur me rëndësinë e përfshirjes së prindit baba në rritjen e fëmijës. Ne këtë po e shfrytëzojmë gjithashtu edhe si pjesë e avokimit tonë për të rritë pjesëmarrjen e baballarëve në marrjen e pushimit prindror. Ky aktivitet është pjesë e projektit baballarët suedez dhe kosovar, ndërsa ligji aktual parashëh pushim prej 9 muaj për nënat e reja.